Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Vjen të marr mbështetje nga të gjitha anët qendrimi konsekuent i lojtarëve dhe stafi teknik të ekipit të basketbollit të Teutës së Durrësit. Historia krejtë pa kuptim me prapaskena që ndoshta do të zbardhen. Nisi me vendimin e shefit të klubit Shum Sportës Teuta për të larguar nga puna trajnerin e ekipit të rriturve të basketbollit Bekim Abrazhda. Largimi i tij u vendos në një kohë kur Teuta ka rezultatet më të mira të mundshme, duke qenë në krye të grupit B të kampionatit kombëtar të basketbollit. Vjen të mbarë mbështetje nga të gjitha anët qendrimi konsekuent i lojtarëve dhe stafit teknik të ekipit të basketbollit të Teutës së Durrësit. Historia krejtë pa kuptim me prapaskena që ndoshta do të zbardhë dhe nisi me vendimin e shefit të klubit Shum Sportës Teuta për të larguar nga puna trajnerin e ekipit të rriturve të basketbollit Bekim Abrazhda. Largimi i tij u vendos në një kohë kur Teuta ka rezultate më të mira të mundshme, duke qenë në gryet të grupit B të kampionatit kombëtar të basketbollit. E pikërisht për këtë arsye, një nga basketbollistët më të njohur shqiptar, Ermal Kuqa, pyet se kujt i ka shkelur në kallë Bekimi. Largimi i trajnerit Bekim Abrazhda erdhi si një rrofe në qiell të pastër, e i gjithë ekipi është vënë në krah të tij. Në mungesë të një arsye të qëndrueshme për këtë vendim, lojtarët e kanë bërë të ditur publikisht bojkotin e tyre. Tashmë parketi i Pallatit të Sportit Ramazan Jala nuk ashtin më nga hapat e lojtarëve apo goditjet e topave. Ndërkohë, teksa kjo situatë absurde në basketbollin dursak është bërë publike, edhe mbështetja e të gjithëve nuk ka munguar. Përkundrazi, ajo vjen të shtohet. Rrjetet sociale, kryesisht Facebooku, është bërë si një sofër e shkëmbimit të mendimeve dhe ofrimit të mbështetjes. Një ndërta thotë se ekipi i Teutës këtë vit ka bërë një progres të jashtëzakonshëm fal punës pasionante të trajnerit Abrazhda, i cili ka ditur të formojë të menaxhojë më së miri këtë grup. Do ju këshilloja ta përkrahnit kënënism e jo ta pengonit, vjen më tej ai në komentin që ka dhënë në faqen e ekipit të basketbollit të Teutës në Facebook. Një nga kolegët e trajnerit Bekim Abrazhda thotë se këta zyrtar duhet të kuptojnë në një farë mënyre fare thjesht që ekzistojnë se luajmë dhe stërvitemi ne në ato kushte me 0 grad në pallatin e sportit. Këta marrin fonde në emrin ton, marrin rrogat e tyre e ne na thonë se nuk kemi lek për ju. Një tjetër i cili ka dhënë mbështetjen e tij e thotë fare hapur se Teuta nuk është pronë kryetarit të bashkisë. Asë shefit të klubit, nuk është pronë e tyre, është pronë e qytetit. Shqipëria e sapi, pasardhës të sigurimit shtetit kemi në krye, thot në një tjetër komenti mirë njohur Ermal Kuqo, ndërkohë që sqaron edhe faktin se sa shumë mendojnë, apo nuk mendojnë drejtuesit e klubit për basketbolin, duke e trajtuar punën e trajnerit si një punë me cilën mund të shpërblehet dikush që ka dhënë të tjera kontribute, ndonë se pas një lidhje me sportin, ose ndo një qunë teze, daje, hala apo gjaje, i ka vënë syrin vendit të punës, vion mendimi i Kuqës. Mungesa e vizionit e dëshirës dhe mbi të gjitha e profesionalizmit ka bërë që Pallati i Sportit në Durrës të jetë gjithnjë e më larg historisë art që dekadat i ja rezervuan që nga ndërtimi i tij. Por më tepër në vend që energjitë e drejtuesve të klubit Shum Sportës Teuta të orientohen drejt zhvillimit, ato po orientohen drejt shkatrimit, duke hequr trajner të suksesshëm. Pallati i Sportit Ramazan Njala i Durrësit, dikur një krenari e të gjithë shqiptarëve, sot është në ditët më të zymta të historisë të tij. Mjafton të shohësh tavanet e këtij pallati për të kuptuar qartazi nivelin e degradimit dhe të indiferencës që autoritetet e klubit Shum Sportës Teuta kanë treguar në drejtim të tij. Dikur një arenë edhe e sportit ballkanik apo europian, në kohët e arta të Dinamos dhe të Kombëtarës së Shqipërisë në voleybol, sot ky pallat ka marrë pamje të mjerueshme. Mungesa e vizionit, e dëshirës dhe mbi të gjitha e profesionalizmit ka bërë që ky pallat të jetë gjithnjë e më larg historisë art që dekadat i rezervuan që nga ndërtimi i tij. Këto tavan nuk dihet se sa kohë ka në këtë gjendje, e mbi të gjitha askush nuk e di me saktësi se edhe për sa kohë të tjera ato do të qëndrojnë kështu. Në vend që energjitë e drejtuesve të klubit Shum Sportës Teuta të orientohen drejt zhvillimit, ato po orientohen për fat të keq drejt shkatërrimit, duke hequr trajner të suksesshëm dhe duke mos ndrequr punët që këtu po shkojnë dita ditës keq e më keq. Deti është një minire pa fund që usiguron mbjetesën qindra peshkatarve të cilët meren me gjueti amatore. Për gjatë bregdetit të gjirit të Durrësit numërohen me qindra ish profesionistët e fushave të tjera të cilët pas mbydjes fabrikave apo daljes në pensioni kanë hedhur syt nga deti për të siguruar mbjetesën e familjeve të tyre. Por peshkimi ndryshe nga sa mund të duket nga jashtë nuk është një përpjekje dhe aq e lehtë. Për kundrazi, njerëzit lodhen shumë për të fituar ditën e tyre.
Kolumb Merko, ish motorist tek parku I malrave, merret prej 25 vjetësh me peshkim amator, që prej kohës kur humbi vendin e punës në shtet, ai ka hedhur syt nga deti, pasi kjo është e vetmja mundësi për të siguruar mbijetesën e familjes. Ai ende nuk e ka mbushur moshën e pensionit, ndaj detyrohet thuajse çdo ditë të përshkojë rrugën Shiak Durrës për të hedhur rrjetet pranë sektorit Apollonia. Duke shfrytëzuar një pedalo të vogël, ai hedh rrjetet, të cilat për fat të keq kësaj here janë thuajse bosh. Peshku është rralluar së tepërmi dhe ndonë se janari duhej të ishte një muaj plot prodhim, kësaj here nuk ka ndodhur kështu. Sa po keni dalë nga deti, cilë është bilanci I gjuetisë sotme? Bilanci I gjuetisë sotme është shumë dobët. Peshk nuk ka farë bregu këtu, se gjunë edhe me dinamit, përdojnë e rjeta me sytë mollë, me sytë vogële. Ke parasysh, dhe këtë ko kemi dalë shumë dobët. Gjithë me dinamit është gjuajtur për para 10 vjetës. A kalon gjurëm edhe tani? Ka ndikon edhe e se peshku largohet gjithë më. Kjo është kohë janar që duhet këtë levrek, duhet këtë peshk, kësë ka farë. Sot bile kam bo 8.000 lek të vjetëra I themi ne. Asi gjo më të evet, ma shpije me këtë lek? Nuk ma, për s'ke ku shko, s'ke që bo. Ishalo zodi në një moj mo, na jabi sa më të evrë peshk, që të themi ne me këte ushqemi, peshk nuk ka. E keni traditë familjare peshkimin apo pasion? Kam 25 vjetë që gjuj këtu, regullisht. Para 10 vjetë që ka pas prodhim mirë, po të shisë s'ka fare prodhim fare. Me zorë po ushqejmë me bukë, I e me borgje, I e pa borgje, e shtyjmë, se s'kemi që të bëjmë. Rrugë tjetër nuk ka mosha ime për këtë punë. Në qa thëllësi e hidhë në rjetët? Unë gjithmon hy me I betalin, kam të betalonin, këto hy 10 metrë, 8 metrë, 7 metrë ujë, po fundu ku dush, hik larkë sa dush, nuk ka prodhim fare peshku. Se që da vot present vi koha sepjeve, isha dhe bëjmë nej kokër peshkë, se nej sepje, ato zjasi një a 10 ditë, po kapë nej peshkë, nej gjo, riparojme dhe rjetët, bëjmë rjetët treja, se gjo tjetët si jemi të bo fare. Ky aktivitet I mundëson ish motoristit mbjetesën në këto kohë të vështira, kur gjetja një vendi pune është bërë një miraj. Për gjatë bregut numërohen me qindra ish profesionistët e fushave të tjera, të cilët pas mbyllje së fabrikave I kanë hedhur syt nga deti për të siguruar mbjetesën e familjeve të tyre. Qendru gatsh në Durrës ka ndalë jashtë të çdo kontrolli, ato janë shtuar së tepërmi duke u kthyer në kërcënim real për kalimtarët e ndryshëm. Qytetarët bëjnë apel që pushteti vendor të disiplinojë kopetë qenve rrugash, duke I mbledhur dhe izoluar ata në përvende të veçanta, apo të kryej sterilizimin e tyre në mënyrë që numri I tyre të mos shtohet më. Lukunit e qenve rrugash po shtohen me ritme të mëdha në rrugët e qytetit të Durrësit. Këta qenë të cilët asnjëherë nuk kanë patur pranë kujdesin veterinar dhe bartës të shumë sëmundjeve të rrezikshme, I kanë bërë të pasigurta rrugët e qytetit. Këto pamje I përkasin lagjës numër 18 të Durrësit, zonët të cilën krerët e kësaj kopeje me qenë të egër janë dyfishuar brenda pak vitesh. Një situatë të tillë është kërcënuese sidomos për kalimtarët e orëve të vona, në kushtet edhe të ndriçimit të munguar të lagjës. Lagja 18, me këta qenë rrugaqa është aqë problem sa nuk e me do të me mendë. Ne në gjithdo ko, qa themun, pisle që ka, gjena që ka, gjena që bjen në sy përkeqë. Duhet zhdukur, me vjallë duhet zhdukur me njëherë. Ka raste kur komunitetë është sulmuar nga këto qenë? Për ka, ka patur raste përsi, ka patur raste. Edhe kur sulmuar, edhe ndaj po flasë që duhet zhdukur me zhdo kushtë. Gjetë një zgjidhje? O të gjithë zgjidhja për këta, ti mbajnë lidhra, si do t'i mbajnë ata që kanë, ose të zhduken. Që që kanë frikë dhe kanë amaj për dalë. O nga qëjta, më shkom për të rrugë, vetëm më shumë me qëjta me njërës. Gjithë ditën e gjithë natën këtu qërkullon qëndë. Janë kope, janë edhe vetë mu, edhe sidomos me ku me hanën që ka lidhje, dhe më thënë, kur është hanë plot, e gërsojnë fare. Përsa I përket, dhe më thënë, se qa mase mund të marim. Thëmë nuk jam kundër vrasës qenëve, sepse unë kam qenë vetë në shpije dhe kujdesem edhe për qenët dhe për macet që janë të rrugës, I ushqej dhe I bëj. Pa duhet gjithë I metod nga bashkije, o sterilizimi, o mledhe në kope, këta të shikojmë si
populli Durrësit, si populli domethënë që është një popull me kulturë, edhe të arrit në këtë gjendje domethënë të arrit vrasi qend, ose ti lej kope të pa kontrolluar, për mua është patolerueshme. Pra të grumbullohen në qendra të veçanta, nën kontrollin veterinar. Po, nën kontrollin veterinar. Unë disa herë domethënë kur kam pa qend të vramë ose macë të vramë, kam çuar vetë ke veterineri, i kam mjekuar, i kam lëshuar prap. Mi por nuk bëhet me njëri, ajo do qendër, edhe në qo se nuk arrin, dhe më thënë që ti mbajnë qendër, vetëm ti marrin me anë të veterinerve, ti sterilizojnë, ti lëshojnë prapë, që më shtohen më. Këta qenë të cilët ushqenë për kazanët e hedhjes së mbeturinave janë bartës të shumë sëmundjeve nga më të ndryshmet, trajtimi disa prej të cilave është shumë i kushtueshëm dhe nga njëherë i pamundur. Ndaj qytetarët bëjnë apel që pushteti vendor të disiplinoj qenë rrugaç duke i mbledhur në përkanile të veçanta. Ky hap do t'i bënte më të sigurta dhe më miqësore për kalimtarët rrugët e qytetit të Durrësit. Sekretari i shtetit për azilin dhe emigracionin i mbretërisë Belgjikës, Theo Franken, në kuadrin e vizitës së tij në vendin tonë, ka zhvilluar një takim me zëvendës ministren e jashtme, Odeta Barbulushi, ku kanë diskutuar çështje të ndryshme të marrëdhënieve dypalëshe. Njëkohësisht në takim është diskutuar edhe për shkëmbimin e informacionit dhe eksperiencave me qëllim për ballimin e problemeve për çështjet e azil kërkuesve dhe rria të dhjetësimit të dënuarve. Në përfundim të vizitës së tij, sekretari belgj i shtetit tha se qytetarët shqiptar nuk do të mund të përfitojnë dot kur azil politik në Belgjik. Nous avons une collaboration optimale entre la Belgique et l'Allemagne. Shqipëria dhe Belgjika kanë një bashkëpunim optimal. La visite était intense et agréable. Nous avons rencontré toutes les personnes clés. Dhe vizita ime ishte intensive dhe shumë e këndshme, gjatë cilës unë takova të gjithë personat kyç. La coopération entre nos deux pays est excellente et nous devons renforcer encore. Të nënvizoj që bashkëpunimi midis dy vendeve tona është i shkëlqyeshëm dhe duhet ta çojmë atë akoma më tej. Ça veut dire aussi que nous ensemble nous devons continuer à lutter contre les demandes d'asile abusives. Kjo do të thotë që ne duhet vazhdojmë të luftojmë së bashku kundër kërkesave abuzive të azilit. Parce que l'Albanie c'est un pays démocrate et ce sont des bogus asylum claims. Dhe sigurisht Shqipëria është një vend demokratik dhe nuk ka kuptim për një shtetas shqiptar që të paraqes kërkesë për azil politik. Vivre dans l'illégalité en Belgique ça peut jamais être un choix. Të jetosh dhe të qëndrosh ilegalisht në Belgjik nuk është kur zgjedhja e duhur. Parce qu'on rend d'être victime de l'exploitation. Sepse personat që jetojnë në ilegalitet janë viktima të lehta për çfarëdo lloj shfrytëzimi et du trafic de l'abus. Dhe të viktima të trafiqeve dhe abuzimeve të ndryshme antiligjore. Notre procédure d'asile sont très courtes. Procedurat tona të azilit, të trajtimit të kërkesave për azil janë shumë të shkurtra. Et je suis sûr que pour le système de la libération de visa. Dhe jam e sigurt që për sa i përket sistemit të liberalizimit të vizave, c'est une bonne chose pour le développement de l'Albanie et de la Belgique. Sistemi i liberalizimit të vizave është një favor i madh për Shqipërinë dhe për popullin shqiptar. Au niveau socio-économique. Përfshir edhe aspektin social-ekonomik. Parce que ça permet la circulation pendant 3 mois. Sepse liberalizimi i vizave lejon udhëtimin e lirë për 90 ditë. Dans la zone Schengen. Në hapësirën Schengen. Ça veut dire évidemment kjo sigurisht do të thotë les abus ne sont pas tolérés. Që asnjë lloj abuzimi me kërkesat për azil ose me afatet e qëndrimit në zonën Schengen nuk do të tolerohet. Et c'est pour ça que nous donnons un intribem. Dhe për këtë arsye për të gjithë personat që do të abuzojnë me liberalizimin e vizave ose me afatet e qëndrimit, ne vendosim një ndalim hyrje qu'ils reçoivent une interdiction d'entrée pour 3 ans. Në hapësirën Schengen për 3 vjet.
Partia Demokratike ka ironizuar sot kryeministrin Edi Rama sa i përket videos së publikuar prej tij, ku shfaqen ndryshimet e bëra në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Në një deklaratë nga Selia Blu, koordinatorja për mediat e Partisë Demokratike, Grida Duma tha se kryeministri Rama po bën propagandë me investimet e qeverisë më parshme. Ajo e akuzoi kreun e qeverisë se ka kthyer shërbimin shëndetësor në një monopol pasurimi për klientët e tij, ndërkohë që tha se Partia Demokratike do të vazhdojë sërish me protestat qytetare për të dënuar mashtrimin e mazhërancës. Edi Rama vazhdon të shtojë plagët këtij vendi. I ka shtuar një plagë tjetër sot shëndetësisë, e cila gjendet aktualisht në ditën e saj më të keqe. E ka bërë këtë duke tentuar të mashtrojë publikun me një video të kuruar me kujdes nga montazhierët e kryeministrisë. Me këtë video spekulim, ku janë bashkuar copëza nga investimet e qeverisë më parshme, Edi Rama tenton të tregojë një parajsë që nuk ekziston dhe aq më pak një parajsë të krijuar nga vetë ai. Kjo është një plagë e shtuar, kur tenton të servirësh një realitet që nuk ekziston, një video që mallkohet çdo ditë nga mijëra qytetarë të vendit që e shohin, që e prekin nga afër në fakt, krejt të kundërtën asaj që tenton Rama të na propagandojë nga sarajet e tij të pushtetit, në vend që ai të kuroj problemin, shqetësimin më madhor që kanë sot qytetarët, Edi Rama zgjedh të largohet gjithnjëherë më shumë nga ai. Ai zgjedh ta infektojë në thellësi shëndetësinë me montazhe mediatike mashtruese. Video mashtrimi që publikoi dje tregon dështimin që ai nuk e pranon kokën e tij dhe e zëvendëson me zhvillime virtuale videosh. Sot, më shumë se kur, asgjë nuk shkon mirë në spitalet tona. Më shumë se kur dhe asë një dit nuk ka qënë kaq keq shëndetësia sa sot me Edi Ramën. Këtë e konfirmon vetë kryeministri, i cili kur duhet domosdoshmërisht të shkelë në ndonjë spital vetë apo me familjarët e ti, ai nuk zgjedh as pak spitalin publik të rilindur. Zgjedh spitalet private ose të shkojë në klinikat jashtë vendit. Ndërsa qytetarët lëngojnë në mungesën e ilaçeve, sëmuren më shumë në mungesën e ngrohjes, kur një mitur abuzohet në urgjencën e spitalit, kur mjekët dhe infermjerët, ata që janë profesionist me integritet, do të meren në provim nga dilitantët e kësaj qeverie, a i publikon një video mashtrim të prodhuar me montazh kryeministror si një provokimi ullët dhe nga më të papranueshmit. Ky akt publik i kryeministrit u prit me përbuzje nga publiku, mjafton të shikoni komentet që janë bërë në Facebookun e ti, që në fakt është dhe aktiviteti ti kryesor, dhe do të shihni refuzimin masiv qytetar të përzier me neveri. Dhe kështu do tjetë, kjo klik që ka mashtruar me shëndetësin falas, që ka braktisur qytetarët në ditën e tyre më të keqe, që ishe spitalit dhe shëndetësin vetëm si një sipërmarrje të madhe pasurimi dhe monopoli, ka për të refuzuar me përbuzje. Partia Demokratike është dhe do tjetë gjithmonë krahë tyra. Mashtrimi kryeministrit do të përballet dhe do të njohë realitetin e protestave dhe të marshimit popullor më të madhim që ka parë ndonjëherë vendi. Do t'ju njohim tashmë me informacionin nga rrethet të ndryshme të vendit. Rreshjet e një dite më parë kanë shkaktuar përmbytjen e një pjese të mirë të qytetit të Vlorës. Në disa prej rrugëve të qytetit uji arriti deri në lartësinë e 50 cm. Pavarësisht se disa javë më parë institucionet vendore dhe ato qendrore në nivel rajonal premtuan se Vlora nuk do të përmbytej më, rreshjet përsëri mbushën thuajse gjysmën e qytetit me ujë. Kanë mjaftuar vetëm pak orë rreshje që Vlora sërisht e gjendet në ujë, edhe pse u premtua se nuk do të ketë më përmbytje në pamje duke qartë se të njëjtat rrugë që mbyten sa herë bieshi edhe sot janë zgjuar të përmbytura.
Lagja pavarësia, e cila është më problematike për shkak të kanalit të saj të ujrave kulluese që bllokohet me rreshtjet e para, u përmbyt e para këtë mëngjes të ditës së hënë. Mos funksionimi në rregull I kanalizimeve sjell edhe përmbytjen e zonës. Problematike mbetet edhe lagja 28 nëntori ku mjaftojnë pak minuta reshi për të zgjuar me mbi gjysmë metër ujë. Në pamje duket qartë edhe terreni I vështirë dhe njerëzit të cilët presin të zbresin niveli ujit për të kaluar nga njëri kraj rrugës në tjetrin. Më të vështirë patën të hënën personat me aftësi të kufizuara. Ata papritur ngelen për disa orë në ujë duke mos patur asnjë ndihmë nga institucionet shtetërore të qytetit. Nuk dihet ende kur do të përmirësohet situata pasi sinoptikanët parashikojnë rreshtje të tjera në Vlorë dhe gjithë Shqipërinë. Kjo është hera e dytë që përmbytet Vlora brenda pak javësh, vetëm pas pak minutave rreshtje shiu të dendura. Derim tani s'ka asnjë reagim nga zyrtarët lokal për masat që duhet të merren për të përmirësuar situatën. Do të vijojmë të qëndrojmë në qytetin e Vlorës, ku drejtoria arsimore rajonale ka shpallur rezultatet e testimit mësues për Shqipërinë. 10 mësues të papunë morën pjesë në këtë testim për vendet e shpallura vakant, nga largimi nga puna I atyre arsimtarve që nuk ishin arsimin përkatës për profilin që jepnin mësim. Të gjithë mësuesit që rezultuan fitues në portalin e nismës mësues të gjeneratës tjetër në pritje të publikimit të vendeve vakante dhe të përzgjedhjes për të punësuar në shkollat publike të vendit, sot drejtoria rajonale e arsimit shpalli publikisht vendet e lira në profile të ndryshme të arsimit të rezultuara vakant pas përzgjedhjeve paraprake të realizuara nga Dar Vlorë duke patur si prioritet merit preferencën, si dhe kthimin e besimit ndaj një arsimi cilësor me mësues brenda profilit, duke shmangur kështu abuzimet e trashëguara ndër vite. Drejtoresha e Dar Vlorë Albana Hodaj pohoi se kjo ishte dita pare punësimit publik të mësuesve që rezultuan fitues në portalin e shpallur nga Ministria e Arsimit, ndërsa punësimi publik do të vijojë edhe në vazhdim. Testimi do të quhej I kryer me sukses nëse kandidati kishte arritur të merrte jo më pak se 50% të pikëve të secilës pjesë. Rankimi I kandidatëve fitues u bë pikërisht sipas sa shumatoreje nga të dy pjesët. Dhe është një rankim që është bërë nga agjencia kombëtare e provimeve dhe ne nuk kemi marrë si thuash absolutisht pjesë në këtë proces përveç që kemi zhvilluar me korrektes të gjitha fazat e këtij testimi që na I ngarkonte detyrim pikërisht ky urdhër kurs. Mësuesit e parë të punësuar sot publikisht vlerësuan nismën e qeverisë Rama, ndërsa u shprehën entuziazm që më në fund mundën të punësohen. Çdo ditë drejtoritë e shkollave do të paraqisin kërkesat përkatëse për mësues dhe aty punësimi do të realizohet duke u zbatuar radha e fituesve sipas portalit. Qyteti Lushnjës ka nisur organizimin e festimeve në kuadër të 95 vjetorit të Kongresit Kombëtar, I cili konsolidoi themelet e shtetit të ri shqiptar, që prej disa javësh tashmë ka nisur zhvillimi I aktiviteteve të ndryshme, kulturore dhe sportive, aktivitete këto që do të kulmojnë edhe me përurimin e restaurimit të plotë të shtëpisë ku zhvillua Kongresi Kombëtar I Lushnjës. Kongresi Kombëtar I Lushnjës, I cili më datën 21 janar 2015 ka jubileun e 95 vjetorit, përbën një datë historike me vlera të papërsëritshme të kombit shqiptar. Në këtë kongres u vendosën themelet e shtetit të parë demokratik në Shqipëri, pas shpalljes së pavarësisë. Burrat e kombit përzgjodhën pikërisht qytetin e Lushnjës për mbajtjen e kongresit. Me rastin e këtij jubileu, Bashkia e Qytetit të Lushnjës ka organizuar një serë aktivitetesh kulturore, artistike e sportive në bashkëpunim me Drejtorinë Arsimore, Drejtoritë e Shkollave, Qendrën Kulturore të Fëmijëve, si dhe Qendrën Kulturore Vaçezela të qytetit, të cilat kanë më se një javë që po ndiqen me interes të veçantë nga të gjithë grup moshat e qytetarëve lushnjar. Aktivitetet do të kulmojnë më datën 21 janar, ku bashkia ka një program të veçantë I cili do të startojë në përjetësimin e dy monumenteve të veçanta, inaugurimi I rekonstruksionit total të godinës muze të Kongresit të Lushnjës dhe të materialeve arkivore të saj,
si dhe vendosja pas 95 vitesh e monumentit të kongresit në Lulishten përballë shtëpis muze, e cila do të kurorzohet në një fazë të mëvonshme me një rrugë pedonale. Kryetari I bashkisë Lushnjë, Zoti Fatos Tushe, në një dalje për mediat u bën ftesë të gjithë qytetarve që të bëjnë pjesë aktiviteteve. Më 21 janar 1920, mbushem plot 95 vjet nga dita kur u mbajt Kongresi Kombëtar I Lushnjës. Ky kongres është ngjarja e dytë më e rëndësishme pas shpalljes së pavarësisë më 28 nëntor 1912. Kongresi Kombëtar I Lushnjës mori vendime të rëndësishme, por ndër më kryesoret do të përmendja konsolidimin e shtetit modern shqiptar, si dhe hodhi themelet e parlamentarizmit të parë në Shqipëri. Ky kongres edhe kjo ditë është një dëshmi e gjallë e vlerave historike, kulturore, kombëtare e qytetare të Lushnjës, edhe pse shpeshherë është mbuluar me plurat e arresës së pamerituar. Minatorët në minierën e Trepçes në Kosovë vjojnë grevën e tyre duke I dhënë edhe një ditë afat qeverisë për të miratuar ligjin për reformimin e mënyrës se si administrohet I gjithë kompleksi minerar. Pak ditë më parë, ligji I cili duhet të miratohej në kuvend do tërhoq pas reagimeve nga Beogradi. Qeveria serbe ka deklaruar se kompleksi minerar I Trepçes I ka qindra milion euro borxhe, gjë që ka sjell edhe pretendimin për pronësinë e minierave. Por tërheqja e Prishtinës solli grevën e minatorëve të cilët duan zhbllokimin e gjendjes në Trepçë. Minatorët grevisë në Trepçë kanë bërë të ditur qëndrimin e tyre për të vazhduar grevën derisa të gjendet një alternativë për të aprovuar projekt ligjin për organizimin dhe menaxhimin e kompleksit mineral dhe metalurgjik të Trepçës. Në të vërtetë, pak ditë më parë, qeveria e Kosovës kishte sjellë në kuvend një projekt ligj të veçantë I cili reformonte plotësisht statusin e kësaj ndërmarrje të madhe, duke e shndërruar atë në një shoqëri aksionere në pronësi publike. Edhe vetë minatorët e mirëprisnin një ligj të tillë, pasi ai do të nxiste investimet private, përmirësimin e kushteve të punës, rritjen e rendimentit dhe përmirësimin e të ardhurave. Nga ana tjetër, edhe vetë qeveria e Kosovës do të kishte përfitime, pasi do të hiqte një barrë të rëndë nga buxheti I vet. Por sapo projekt ligji u fut në rendite në kuvendin e Kosovës, reagimi I Beogradit ishte aq I fortë sa ai u tërhoq në mënyrë të menjëhershme. Vetë qeveria e Kosovës e ka pranuar se kompleksi mineral dhe metalurgjik I Trepçës u ka palëve të treta afro 1 miliard e 340 milion euro borxhe. Pavarësisht se nuk janë dakord mbi masën e borxhit, edhe Prishtina ka pranuar se një pjesë e borxhit Trepça ja ka Serbisë. Në këto kushte, kur projekt ligji I prezantuar prek edhe formën e pronësisë, Beogradi ka reaguar. Ose status quo janë nuk ndryshon, ose Beogradi bëhet pronar të paktën një pjesë të Trepçës. Donë se kjo alternative fundit nuk është pranuar nga Kosova, gjithsesi projekt ligji u tërhoq nga diskutimi në kuvend. Por tashmë minatorët janë hedhur në grevë, duke qëndruar brenda në galeri. Në fillim të muajit të ardhshëm në Bruksel pritet të fillojë raundi I ri I bisedimeve Prishtinë-Beograd, ku përballë njëri tjetrit do të ulen Isa Mustafa dhe Aleksandar Vučić. Ky raund bisedimesh do të trajtojë sistemin e drejtësisë në rajonet e veriut të Kosovës, por tani duket se nuk do të mbetet pa u prekur edhe Trepça. Ministrat e jashtëm të Gjermanisë, Francës, Rusisë dhe Ukrainës pritet të takohen në përpjekje për të gjetur një zgjedhje paqësore konfliktit Ukrainas, I cili ka tensionuar ndjeshëm marrëdhëniet mes Rusisë dhe vendeve të Bashkimit Evropian. Ditët e fundit luftimet në rajonet lindore të Ukrainës janë përshkallëzuar, duke sjellë viktima mes popullsisë civile si edhe akuza nga të gjitha palët për shkeljen e armpushimit në fuqi. Duke ju referuar situatës së rënduar së tepërmi gjatë ditëve të fundit në Ukrainë, ministri jashtëm gjerman, ai Rusisë, Francës dhe Ukrainës do të takohen ditën e sotme për të biseduar rreth kësaj situate. Ka qenë ministri jashtëm I Gjermanisë Frank Walter Steinmeier, ai I cili ka bërë me dije këtë takim të rëndësishëm, ku sipas tij qëllimi kryesor tani është të parandalohet thellimi më tepërm I konfliktit ushtarak dhe I marrëdhënieve politike mes Kievit dhe Moskës. Steinmeier do të mirëpres ministrin e jashtëm rus Sergei Lavrov, atë të
Ukrainës Pavlo Klimkin dhe atë francez Laurent Fabio. Data e takimit më të fundit që ka zhvilluar ky grup ishte 12 janari dhe takimi u mbajt në Berlin. Lufta ndërmjet forcave ukrainase dhe rebelve prorus nisi shumë shpejt, pasi Rusia aneksoi Krimen marsin e vitit të kaluar, duke shkaktuar kështu edhe krizën më të thellë mes lindjes dhe perëndimit që prej luftës së ftohtë. Qeveritë perëndimore akuzojnë Rusinë për mbështetje të rebelve, duke përfshirë këtu dërgimin e trupave dhe armatimeve, akuzat të cilat vazhdojnë të mohohen nga Moska. Veprimi i një palestinezi i cili plagosi 12 civil izraelit në një autobuz urban në Tel Aviv është konsideruar si akt terrorist. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka fajsuar autoritetet palestineze duke i quajtur ato nxitëse dhe frymëzuese të akteve të tilla kundër popullsisë civile hebreje. Autoritetet në Tel Aviv arritën të arrestojnë palestinezin i cili mësohet se ishte nga bregu perëndimor. 12 persona janë plagosur me thikë mëngjesin e së mërkurës në një akt të konsideruar terrorist në një autobuz linje në Tel Aviv. Autori i kësaj ngjarje të rëndë mendohet të jetë një palestinez nga bregu perëndimor, i cili u arrestua menjëherë nga policia pak minuta pas ngjarjes. Ai u plagos në këmbë në tentativë për t'u larguar nga autoritetet policore. Sipas shërbimeve të emergjencës, 3 prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë. Forca të shumta policore dhe ushtarake rrethuan vend ngjarjen, e ndërsa masat e sigurisë në të gjithë qytetin janë tetë të larta për të parandaluar ndonjë akt tjetër të mundshëm. Sipas raportimeve të disa mediave, Hamasi nga Gaza e përshkoi sulmin në kryeqytetin izraelic si heroik dhe kurajoz. Ndërkaq në një deklaratë lëshuar nga zyra e shtypit, kryeministri i vendit Benjamin Netanyahu ka fajsuar autoritetet palestineze për sulmin me thik, duke shtuar se sulmi me thik është rezultati drejtpërdrejt i nxitjes së përhapurit autoriteteve palestineze ndaj çifutëve dhe shtetit të tyre. Është i njëjti terror që po përpiqet të na dëmtojë në Paris, Bruxelles, kudo, ka thënë kryeministri izraelit. Mediat izraelite kanë bërë hero shoferin e autobusit, i cili sipas të dhënave ka luftuar fizikisht me agresorin dhe ka mundur të shpëtojë shumë pasagjer duke i hedhur në sy sprajt me piper. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0512 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.